një atmosferë festive ku ishin të pranishëm shumë profesor nga vendi dhe Shqipëria, dhe kryetari i komunës së Tetovës profesor doktor Sadi Begjeti, është shpallur qytetar nderi Tetovës profesor doktor Petrit Bare për kontributin e çmuar dhe fiznik në progresin e diturive shkencore në lëmin e mjekësisë. Kryetari i komunës së Tetovës profesor doktor Sadi Begjeti, pasi përshëndeti të pranishmit, u shpreh se të gjithë ne dëshirojmë një fillim të ri, një fillim të ndryshimeve dhe përparimeve të përgjithshme. Më lejoni të konkludoj se nga një varg punësh që duhet të bëjmë për të arritur aty ku të gjithë ne synojmë, puna më e rëndësishme është reforma në shëndetësi. Pra shëndetësia është pjesa kryesore e organizimit të gjithë shoqërisë. Reformat e synuara shëndetësore në të vërtetë janë fryt i kuadrove dhe i gjeneratave të reja të tëra profesionistësh në degët të caktuara. Normalisht, zhvillimi ekonomik, teknologjia dhe kultura e përgjithshme janë faktor të rëndësishëm për përparimin e sistemit shëndetësor. Por në majtë të tyre si më e rëndësishmja qëndron edukimi dhe arsimi në frymën e vërtet të profesionit. Si pas ti, themelet e vërteta të shëndetësisë shqiptare i kanë vënë profesionistët e vërtetë të kësaj fushë, të cilët me punë, vendosmëri e përkushtim të madhë, kanë kapur ritmet e rëndësishme mjekësore, kanë kapur ritmet e shëndetësisë bashkohore. E tillë është figura e zotit Petrit Bara, i cili përkundër punës së tij të palodhshme në fushën e kardiologjisë, me përkushtim ka kryer misionin e shejtë të gjeneratave të reja. Si dekan i Fakultetit të Infermierisë në Universitetin e Tiranës, zoti Bara ka dhënë kontributin e tij të çmuar për arsimin e shumë gjeneratave, duke udhëhequr një numër të madh të diplomave universitare, mastera dhe diploma të doktoraturës. Sipas tij, për shumë mjek të rinj nga vende të ndryshme, Petrit Bara ka kultivuar format më të reja të mjekësisë. Për shumë gjenerata ai ka kultivuar frymën e zhvillimit dhe për shumë individ ai ka përcaktuar destinacionin e duhur. Jam shumë i nderuar dhe ndjej emocione të veçanta që sot, me anë të kësaj ceremonie soleme, zotin Petrit Bara e shpallim qytetarën deri të Tetovës për kontributin e çmuar dhe fisnik në progresin e diturive shkencore në lëmin e mjekësisë. Emrimin të ministrit dhe tregtorit dhe plani i Tetovës dyfishohet dhe do të jetë gjithnjë dyfishuar jo vetëm në këtë rast që ne bëhemi qytetarë deri, sepse rektori dhe ishte një gjyq, kjo është një nder për Universitetin e Tiranës dhe për bashkëpunimin, jo për mua individualisht, sepse kjo është kontribut i këtyre profesorëve që janë këtu, Gjenda, Mënyri dhe shumë të tjerëve, por është një vlerësim maksimal i jetës akademike nga një kryetar kur vjen nga jeta akademike në drejtimin e pushtetit. Ky korelim duhet të jetë shembull dhe për kryetarët e bashkive të Tiranës, që e kam thënë dhe Saran një herë, që ata të mbështeten ke intelektualet, ke jeta akademike, ke progresi, sepse ato janë jeta dhe progresi dhe ata e dhe zhvillim administrativ. Ju më bët sot një nderim të paharrueshëm, në çfarë do nderimi tjetër. Fjalet më mungojnë për të shprehur gjithë mirë njohjen time për këtë. Prej më shumë se një dekade jeta ime u lidh fort me këtë qytet, me universitetin, me formimin e edukimin, me spitalin e klinikat, me jetën e qytetarëve. Si pas ti të jesh qytetar nderi i Tetovës do thot të dish të nderosh vlerat më të rëndësishme të këtij qyteti të bukur. Të mbushur me shqiptari dhe me arsim dashje, të orientuar sakt drejt sërës dhe progresit. Gjeta në këtë qytet jo vetëm zotësi profesionale tek kolegët e bashkëpunëtorët, jo vetëm mikpritje tradicionale tek të gjithë ata që kam njohur pa përjashtim, por të njëjtën karakter shqiptar, të njëjtat virtyte shqiptare që nuk mungojnë kudo që ka shqiptar. Theksoi Bara. Si pas ti, ndihmesa në Universitetin e Tetovës dhe në jetën e këtij qyteti është modest, është një ndihmes që në shqiptarët e Shqipërisë së vjetër ja kemi borgj, pa shpërblim, pa mirë njohje. Botës shqiptare që dhe lufta e dytë botërore ja la thjesht kufin. Ceremonia me rastin e shpalljes së profesor doktor Petrit Bara, qytetarën deri të Tetovës, u përcoll me një program të begatshëm artistik.